Përshëndetje shikues të nderuar. Gjatë fundit të prillit, ekipi menaxhues i Radio Televizionit Kosovës të prirë nga mentorshala zëvendës drejtor dhe në hibit që ullheqësi programit satelitor të shëtruar nga disa bashkëfundëtor, në Zvicër e Gjermani janë takuar me bashkëkandidatarët dhe kanë debatuar në mënyrë kritike lidhur me përmbajtjet programore, emisionet dhe informimin nga diaspora. Rreth kësaj teme, ju ftoj të ndiqni kronikën në vijim. Bashkëkandidatarët tanë me qëndrim në vendet perëndimore kanë dhënë kontribut në fushat ndryshme duke ndihmuar adheun dhe familjarët e tyre veçanërisht nga vitet e 90-ta të shekullit kaluar. Për këtë, edhe shteti ynë Kosova u ka bërë të ndihmojë dhe të aplotsojë të drejtat themelore të qytetarit, duke filluar nga informimi ndërsjell deri te realizimi të drejtave administrative publike e të tjera. Kështu gjatë fundit të prillit në kuadër të komunikimit me bashkëkandidatarët në përvendet të ndryshme evro-perëndimore, lidhur me përmbajtjen e programit televiziv satelitor në të ardhmen, ekipi menaxhues i RTK-s të prirë nga mentor Shala, zëvendës drejtori i Radio Televizionit Kosovës, dhe Nuhi Bityqi, ullheqës i programit satelitor, të shoqëruar nga disa bashkëpunëtor në Zvicër e Gjermani, janë takuar me bashkëkandidatarët dhe kanë debatuar në mënyrë kritike lidhur me përmbajtjet programore, emisionet dhe informimin nga diaspora. Debatet e tilla me bashkëkandidatarët janë zhvilluar në Bern të Zvicrës, si dhe në disa qytete në Gjermani, ku punon dhe jeton një numër i madh i shqiptarëve në Stuttgart, Berlin dhe Düsseldorf. Ne kemi arritur të regjistrojmë pjesë të debateve në Stuttgart dhe Düsseldorf. Debati i ekipit të menaxhimentit të RTK-s me bashkëkandidatarët në Stuttgart është zhvilluar në ambientet e konsulatës së Kosovës. Fillimisht, mysafirët e Radio Televizionit të Kosovës nga Kosova dhe bashkëkandidatarët i përshëndeti zotri Faket Kajtazi, konsul i Kosovës me seli në Stuttgart. Mësues, kam ftuar kryetar shoqatash, kam ftuar student dhe të tjerë intelektual, kam ftuar edhe shumë intelektual të tjerë që nuk po i shoh këtu. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit të Kosovës, mentor Shala, ka shprehur gatishmërinë për rritjen e vëllimit programor për diasporën në mas prej 0.7%. Në momentin kur kemi vendosur me themelur redaksim e programit satelitor, normalisht aty ndahet edhe buxheti për këtë redaksim, vazhdimisht nga buxheti përgjithshëm që e kemi. Do të tash me ligjin e ri të RTK-s, e kemi një përqindje që e marrim nga buxheti i Kosovës, në 0.7% është buxheti përgjithshëm Kosovës i merr atë jepet për Radio Televizionin e Kosovës, dhe sigurisht ne vazhdimisht nga kërkesat dhe nevojat që i parashtrojmë në thelësi i programit satelitor, na sigurisht do të shqyrtojmë ato dhe do të shohim sa kemi mundësi që të ndajmë për programin ose për redaksimin e programit satelitor. Mbasi që kemi formuar këtë strategji, kisha vazhë dëshirë që të ndëgjojmë e strategjinë e jugës, shka kemi përgatitur për diasporë, se këto janë këto profesioneve të ndryshme, nga shumica të nuk e dimë me strategjinë e RTK-s, me televizionit, ata kësha bëzë dëshirë që të paracit një strategjinë, e atëre ne do të ose kemi me shtue, ose kemi me mungue, me mungue jo, kuptohet, e atë e kësha bëzë dëshirë. E dhe mundësi, mbas lukës të aketë bëllë një film, Shqip, plus të Venezianit, dhe që përqetë, ta ketë një program për fëmijë për diasporën, që fëmija jonë, bile që du, ta shka dojnë pak që du gërë ma të shkollën a orë vete, për ta ketë një program për fëmijë për shkollat, për mësim plesus në gjurë Shqipe. Për strategjin dhe konceptin programor, Nuhi Bityqi, udhëheqës i programit satelitor ka theksuar. Përmirësojmë cilësinë e programit satelitor, mirë po cilësia nuk mund të përmisohet brenda periudhës shumë shkurë, se duhet angazhimi një ekipi më të gjerë njerëzve, një punë me përkushtim, një profesionalizëm me theksuar se deri tani, prandaj unë nuk po du me premtu shumë, por ju premtoj se do të bëjt tërë atë që më varet nga unë, nga aftësitë e mija, profesionale, organizative, menageriale të tjera, e di se kam mbështetjen e menaxhimentit të Radio Televizionit Publik të Kosovës, por bashkarisht me mbështetjen e këtij menaxhimenti, por edhe në bashkëpunim me institucionet tona në Kosovë,
edhe me ambasadat tona, me konsulatat tona, me shoqatat tona që veprojnë në shtetet evropë perëndimore, do të bëjmë maksimumin që programi satelitor i radiotelevizionit publik të Kosovës të jetë vërtet një program që do të pëlqejë të gjithëve, edhe në Kosovë, edhe në diasporë, do të thotë për gjithë shikuesit e këtij televizioni. Shoret të kanë oksigjenin për shembull, që ka shumë aspekte kulturore, ka muzikë mirëfillt shqipe, edhe ndoshta një propozim për debatet tashmë është më rëndësime e ditë temën ma herët. Se nëse e ditë temën mund është më përgatit edhe mund është më pasë propozime konkrete. Kështu vjen edhe shumë letë është me kritiku. Kritika vjen shumë shpejt, po një propozim me cilën në në me punu ju, duhet me mendu edhe me përgatit për para. Debati i fundit me bashkëdhëtarët lidhur me begatimin e skemës programore të programit satelitor të radio-televizionit të Kosovës është mbajtur në kryeqytetin e Vestfalisë së Rinit Verior në Düsseldorf, në të cilin land jetojnë e punojnë një numër i madh shqiptarëve në degë profesione të ndryshme. Tubimi me bashkëdhëtarët e Düsseldorfit me rrethin organizuar nga arsimtari Rifat Hamiti, vëllezërit Nuha dhe veprimtari Sadri Gashi është mbajtur në ambientet e ndërmarrjes ndërtimore Nuha. Në hapje të debatit, zotri Rifat Hamiti, njëri ndër arsimtarët e parë në Düsseldorf, pasi njoftoi të pranishmit me qëllimin e takimit, ka theksuar: që të diskutojmë rreth një problemi. Dhe për atë problem, i ngarkuari, drejtori i programit televiziv për diasporën, zoti Nuhi Bytyqi, që për ne nuk është i panjohur. Unë tani pa e zgjatë, du t'ja e fjallën Zotit Nuhi, i cili du të në pikat veta të para para, du t'na njëftoj të gjitha, pas taj do hapim diskutimin me të pranishmit këtu, me ide që du t'lindin për nesh. Konsideroj se këj takim du t'jetë në funksion të komunikimit të drejt për drejt me shikusit tonë, sepse dim se Radio Televizioni Publik i Kosovës shikusit më besnik i ka jashtë Kosove, juve mërgjimtarë në gjitha vendet e Evropë perëndimore, dhe unë pas morës së detyrës e udhëheqësit të këtij programi satelitor të RTK-s, kam vlerësuar se duhet të komunikojmë drejt për drejt me shikusit tonë. E dim se mungojnë shumë emisione lidhën me zhvillimet në diasporë, lidhur me punën dhe kontributin e shumë veprimtarëve, gjeneratave të tërë të veprimtarëve të Kosovës, të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit Zi, të Luginës, Preshevës, dhe gjitha hapësirave etnike shqiptare, cilët në fazat të caktuara dhe të cilët e kaluar kanë kontribuar shumë, kanë ndihmuar Kosovën, kanë ndihmuar vendlindjen e tyre. Edhe në takimin me bashkëdhëtar në Düsseldorf, Nuhi Bytyqi u udhëheq si programit satelitor në radio-televizionin e Kosovës, nga të pranishmet mori ide, sugjerime dhe propozime për skemën e re programore të televizionit satelitor të Kosovës. Do të kisha thënë edhe për programet që përgatit deri tash janë përgatit në diasporë. Është një jo profesionalizëm total. Për pos aty këtu në një gazetari, ose mbaj mend konkursin editorisë që është mbajt në Mannheim, ka qenë gazetar Halil Rustemi. Ndërsa, gazetarët e tjerë, vinë, gjoja, bëjnë programe shkollore, e bëjnë pytje të pa nevojshme disa bashkëdhëtarëve, biznismena, janë, apo njerës të, që s'ka nevoj, ndërsa programe shkollore, për shka e shtarë gazetare aty, nuk ka asë njësë pjesë të vogël, më thonë që e ka prezentuar program. Kërkesa ime do të ishte që kur incizon fëmit në diasporë ose programe shkollore, të dalin programe shkollore, sepse fëmit tanë me mëzisës presin që të marrin telefon gjyshi apo gjyshi apo daja apo tezja, i ka pa në televizion edhe janë dëgju, aje është një gëzim shumë i madh për time. Jo vetëm një gëzim, po është një motivim për të dasht atë që ka është, për të dasht gjuhën, për të dasht vetën më shumë.
Konkretisht, vretja ime është që në kohën ka shikueshmëri më e madhe të ketë programe argëtuese, programe informative nga ADHEU dhe në asnjë mënyrë filma të huaj. Ka pas rasti kam pa për shembull në orën 8:30-9 filma të huaj që janë, ne këtu kemi mundësinë shumë për me shikue ato filma, dhe me thonë filmat tonë të ADHEU, po amë të huaj, s'kam kuptim se pas logikës ime. Dhe të mbulohen aktivitetet e institucioneve, shkollave, njerëzve të cilët janë të suksesshëm në lëmi të ndryshme. Nuk kam çka shtoj në këtë tretim, po shpresojmë që vërtet do të ndryshohet pasi që televizioni është i vetmi, televizioni satelitor i Kosovës dhe Shqipërisë, tash është ku e konkurrencës kemi shumë televizione tjera. Po për fat të keq ato duhet nuk kanë mundësinë të gjetë përcjellje të televizionit tjera, ndërsa televizioni i Kosovës, televizioni shqiptar janë pa kodë, pa pagesë dhe kanë mundësinë shikimit, prandaj edhe është ka shikueshmëri shumë të madhe, edhe do të ishte mirë që vërtet këto ndryshime nuk kanë vetëm vetë ime, por në bashkëbisedim që kanë pas me bashkëdhëtar të gjithë këtë pikë shoqë që vërtet kemi nevojë më të madhe me pas informim nga ADHEU, qoftë nga Kosova, qoftë nga Shqipëria, nga trojtë shqiptare, edhe programe artuese, show programe dhe në asnjë mënyrë filma të huaj në kohën të shtunave, të dieleve, ditën dhe në mëngjes pas lajmit. Po, Oksigjeni po jepet shumë vonë, është një program, një show program mjaft i shikueshëm, po besoj se çdo familje, shumica e familjeve shqiptare të Kosovës kryesisht, po edhe të tjera, me vize të tjera e përcjellin, dhe po jepet shumë vonë jepet. Edhe një familje shumë që rrin deri në orën 11:30 me pritë Oksigjenin se po prezenton personalitete, pika shumë atraktive, shumë interesante, edhe rrim njerëz këtu detyrimisht deri në 12 me pa programin Oksigjeni. Do të ishte mirë që të shtyhet më përpara pas orës 8:00-9:00 këtë kohë. Kemi pas dëshirën që për diasporën e për shumë, me pas më shumë aktivitetet lira, për me pas për, si me thonë, televizionin diaspora sa ma shumë me prezentu në Kosovë, edhe programe shumë për thmi, edhe këto për me tregu diçka që me të vërtet jemi shumë në gjare që për cilëmi televizionin e Kosovës, po me të vërtet shumë pak po jipet për neve program. E, njerit kisha posë dëshirë që edhe këta lejtarë të ri këto që janë të angazhume, japin kontributin shumë në klubin futbolistik Kosovë, në disa dorë. Mirë po, sa i përket programit satelitor të televizionit të Kosovës, ka shumë programe të mira që na pëlqejnë ato programe dhe janë tamam programe për kulturë, për muzikë, e sidomos vlen përmendur programi që dhe heqë besim Dina, Oksigjeni, ajo është shumë e shikuar, shumë po flasë për veti, po besoj që edhe mërgjimtarëve i pëlqen. Ka edhe shumë programe tjera të mira. Edhe mund të drejtojmë pak edhe më mënyrë legjitime, se na i kemi problemet edhe mirë me i diskutu problemet që kemi pas tu një program, o të dashme pagu për shkollë Shqipe me reklamu, që shkolla Shqipe është të e fundit në e në bete që ti poplit. Nuk kemë nevojë. Jemi dashtë për biznisën me pagu. Nuk është problemi se ne kemë pagu, problemi që ato nuk kanë shku në mënyrë institucionale. Lekt nuk kanë shku, ko dashtë me shku. Kështu që kemë mundësi, ta shtetutit i drejtojnë zotë Bityqit, kemë mundësi të jemi më afërë të kjo, se fatë mirësisht është më mik, i oni se në gjithë votën përshkojnë ato pak lidhët do të mi pasë. Ona tjetër, përmendim të emë se janë ato më taftë, po na jemi bete që sa i Shqipëri, do anas mujt më konë më taf se Shqipëri, se Shqipëria është tet me dekata e shekuj, na jemi bomba në shtetë, kështu që na jemi të shku me i marë me analizu RTK-në mas luftës, me marë me 21-shin mas luftës, ka ndryshime radikale, do anë edhe shku gjana shumë mirë. Dhe që patë nga para forësit, që në televizionin e RTK-s është problematik jo vetëm atyre që bëjnë emisionet ose ata që marrin pjesë që janë të ftuar, por edhe gazetarëve. Mund të ketë probleme, mund të bëhen përmirësime, as nuk diskutohet, megjithatë unë e krahasoj para 20 vjetëve,
ka qenë, është një diferencë shumë e madhe, dhe kur e dëgjoj tashti, më vjen kënaqësi dhe ndihem shumë mirë me të vërtetë që sa ka hecur gjuha dhe sa kanë hecur populli i Kosovës në krahasim me gjuhën, sidomos në televizion. Dhe kjo ka bërë dhe punën e vetë që ne e në shofim ke nxënësit tan dhe ke prindrit tan. Nuk diskutohet, qëllimi është i mirë, duam të ecim edhe më përpara, siç thanë dhe para folsit, por me identitet. Unë nuk shoh asnjë gjë të keqe në dialekt. Në dialektin e gegërishtes kanë ka dhe gjëra shumë të mira që unë vetë, domethënë, në këto kohë të fundit që kam më shumë kontakt, i marr dhe për veten time dhe më pëlqen se janë me të vërtetë që pasurojnë gjuhën tonë. Dialektet pasurojnë gjuhën tonë. Këtu në Gjermani, në përgjithësi, shkolla Shqipa është më e organizuar se në Holland thuaj se s'kemi fare. Një organizim të tillë. Si nga qeveria, ashtu edhe në baza vullnetare. E këtu më vjen mirë që ka përpjekje të gjithanshme. Jo vetëm ligjaj, po sa i përket programeve të RTK-s, me gjithatë i kuptojmë sepse kuadri i RTK-s nuk është një kuadër përpara RTP-ja, Radio Televizioni Prishtinës ka pas një kuadër të kualifikuar, mirë filli, dhe nuk ka paraqit gjuha asnjë problem, se këtu po parashtrohen disa probleme gjësore, ka individ, ka persona punëtorë të RTK-së që nuk janë të kualifikuar për shansa duhet që të punojnë në një shtëpi televizive, prandaj edhe i shohim ato gabime që nga raportimet apo puna atyre e përditshme, ato mund t'i vrejmë, po besoj që RTK-ja duhet, ja, të shikoj vetë ato dobësi dhe të përmirësoj me kalimin e kohës. Për programe do të ishte mirë që sa më tepër tipën programe kulturore, cilat do të mund ndikonin pozitivisht në afrimin dhe ndjenjat e fëmijëve tanë që rriten në botën e jashtme. Mimoza Leka quhem, jam edhe unë mësuse gjuhës shqipe në Bergisch Gladbach. Një mësuse shumë e re në punë, ka një vit që kam filluar dhe sapo jam ndeshur edhe unë me problemet e arsimtar dhe me diasporë në punën tonë të përditshme. I uroj suksese dhe adhuroj punën e Zotit Nuhi Butyqi dhe e quaj një iniciativë të shkëlqyer edhe për punën tonë këtu në diasporë. Një pyetje kisha për Zotin Butyqi, si është bashkëpunimi i RTK-s me televizionin shqiptar në Shqipëri? A ekziston një bashkëpunim i tillë, sepse ne këtu jemi të gjithë shqiptar, ne nuk jemi shqiptar Shqipëri dhe shqiptar Kosovë, këtu në diasporë jemi gjithë shqiptar. Edhe si mund të na ndihmojë radio televizioni si një reklamim që është për të gjithë popullsinë, për të tërhequr edhe këtë pjesë të fëmijëve të. Bi fjala sepse çdo aktivitet që ne bëjmë dhe që i ftojmë mediat të na transmetojnë përmes televizorëve, natyrisht që duhet paguhet me para. Dhe më thonë tash, jemi ne pjesë a këti televizioni, jemi banor të ati vëndi ku ne pretendojmë se kemi qenë dhe jemi vazhdimisht, pse ne duhet paguajmë dhe ajo është një pagesë, si thua shte për e larsa që njerëzit edhe vështire përpallojnë, prandaj edhe heqin dorë nga ftesat për çdo aktivitet që mund të bëjnë në kuadër të programeve të ndryshme kulturore e tjera. Një çështje tjetër që po ashtu e dëgjova dhe që u prek pak, po unë dua ta kanalizoj një disi ndryshe. Në emisionet shkollore që ne organizojmë, kryesisht janë emisione ose që janë programe të kuizit dhe të rrisë, fjala vjen i ftojmë mediat të na transmetojnë, ndërkat që transmitimi i programit të pastër shkollor, mësimor, bëhet fare pak dhe merren, intervistohen personazhet të botës së biznesit, personazhet të politikës. Sa i përket programit, programi është i mirë, po diçka po na pengojnë
me mujt disa gjëra me qitë vetëm toksor, se ishte një program i gjarë, i sajna i gjarës, apo një program i për këto krimin në Kosovë, e qesë kurse e qesë një policë se vjedhë në dugoj atje, pysin të mi, thujnë, qa të bojë policë, tham asgjë, a i po shije që o të vjedhë. E me mujtë që ato mi qitë bërëm në toksorë që mos në vinë për jatë. Kurse në vite me 26, 9 vitit 2011, kemi bënë zbulimin e shtatorës së humanisë në malë më rënëme botërojë në nësë Terezë. Ty ki falëndëruar organet komunale gjemone për krahen, për gjetjen e vendit, edhe për gjithashtu falëndëraj edhe radio televizionin e Kosovës. Gjithmonë që nga para luftë, në bas luftë, ka qenë me ato mësit e tyre ofër mërgjimtarve, si në shku, programet arsimorë, si në të kulturorë, gjitha ato. Dhe ka qenë në mëni që gjarë në tora të prezent, në dhe përse në falenderojmë për të prezentu kulturën, gjitha ato aktivitetë që shpa, dhe besoj që do të vazhdojnë edhe në të ardhë në këtë aspekt. Me një kërkesë që la dohet, besoj që është dëshire gjithë mërgates, se tash po diskutohet në Kosovë se përveç programit e parë, Shvedi do të fillojë një program i dytë në gjuhën serbe. Të marr parasysh se sa përqindje ka në Kosovë, një 2 ose 3% e popullsisë Kosovës, edhe ta ketë një program, ndërsa në mërgatë jemi mbi 1 milion, prandaj do të ishte ndoshta një kërkesë shumë e madhe me thonë të kemi një program vetëm për neve, por a do të ishte në rregull edhe a ka mundësi televizioni bile që çdo ditë së paku 2 orë të jepë programin për mërgatën shqiptare. Për shkak se sa aktivitete bën në kadrë të shkollave, në kadrë të klubeve, në kadrë të shoqatave, tjera, ajo që paraqitet në televizion është pak ose hiq. Prandaj ne gjithë ato aktivitete që ne organizojmë, ka aq aktivitete ka të mira, ka aq njerëz të suksesshëm, të cilët nuk kanë gjetur vend në televizion deri tash është për këtë çardhje. Kjo më përkujton si kur është një nxënës i shkëlqyer, edhe nuk ka mundësi të shkollimit më të tjeshëm, edhe ai ngecur mjetet aty. Prandaj është mëkat i madh që të bëhen aktivitete shumë mëdha dhe mos të prezantohen, për shkak se aktivitetet rrethkyja si medium shumë i fuqishëm, kishte sensibilizue sidomos çështjen e përfshirjes së nxënësve në shkolla. Mirë po, edhe kishte më nxit edhe bashkëdhëtarët tonë që të organizohen më shumë sepse ja kanë gjakmin njëri tjetër kur i shohin aktivitetet e tyre. Ne kemi edhe kur e shohin se është çdo gjë po plasohet edhe po emitohet në program ashtu si është me nivelin që kërkohet. Zotri, sot këtu në 20 dorë, në qendrën e Vestfalisë së Rinit Perior, u zhvillua një debat lidhur me punën, lidhur me kahët programore në të rabën të radio televizionit të Kosovës. A mund të na përmblidhni shtu shkurtimisht me disa fjalë, se cilat ishin kërkesat themelore, por edhe qëfar më ndoni se do të mund të bëhet në të ardhmen nga radio televizionit Kosovës? Unë s'pari përshëndes nismën e radio televizionit Kosovës dhe konkretisht e drejtorit e programit satelitor, zotit Nuhi, që e ka fut në agendin e vetë programore të bisedoj me mërgjimtarët për përmjësim të skemës programore të programit satelitor. Dhe në këtë takim ku ishin të pranishëm një numër i bashkëdhëtarëve tanë edhe një numër i madh i arsimtarëve që punojnë në këtë land, dole në pa disa kërkesat e cilat shkojnë në drejtim të përmjësimit të skemës programore. Është kërkesa apo ishte që aktivitetet e mërgatës të jenë shumë më të pranishme në programet e televizionit tonë shtetënore. Ato të gjenë një termin shumë më të përshtatshëm për emitim, sepse kanë dëshirë të shikojnë edhe më të rritë, fëmijët, ato programe të
kenë një gjuhë të pastër shqipe, moderatorët të kenë kujdes në të folmen e tyre, në ato programe, dhe kërkesa të tjera të cilat ushtruen nga të pranishmit këtu, pa dyshim se televizioni do t'i merë për bazë, dhe në një të ardhme shumë shkurtë, do të shihen rezultatet e këti projekti të televizionit të Kosovës, që të përmirsojmë dhe që të jetë në mesin e bashkëdhëtarëve të vetë, të cilët kohë të gjatë kanë dhënë një kontribut të madhë për gjithë këtë që është arritë deri këtu, edhe pa dyshim se edhe do të japin kontribut edhe më tutje, por duhet vlerat të cilat kultivuan këtu, duhet të jenë të pranishme në jetën e popullit në Kosovë, qoftë edhe në Shqipëri dhe në Maqedoninë, gjithatoret shqiptare. Prandaj unë përshëndes këtë projekt, këtë nismë, dhe presim shumë që këto të jenë të jetësohën. Zotë Lehamiti, për afirmimin e kontributeve, punës, veprës që bashkëdhëtarëve tanë në Gjermani, është me rëndësi që bashkëdhëtarët të mbështesin punonjësit për informim të televizion. A do t'jenë në të ardhme në gjendje që bashkëdhëtarët në një masë, një nivel të mbështesin dhe në tej punën e gazetarisë kosovare? Pa dyshim, pa një mbështetje materiale, nuk ka edhe cilësi në programe, por deri tash ka qenë paksa jo e institucionalizume kjo çështje. Dhe tani përmes këtij rrjeti, përmes kësaj nisme, çdo gjë do të institucionalizohet dhe gazetarët, kameramanët e cilët do të përcjellin këtë aktivitet, do të marrin shpërblimin e vet, do të paguhen për punën e tyre, por as pak pa ju mbesh pastaj se po bëhet në kanale private, por do të bëhet në mënyrë institucionale. Pas debateve me bashkëdhëtarët doli një përfundim i qartë lidhur me hartimin e strategjisë së rrjetit punës për të begatuar programin satelitor me emisione që janë me interes për bashkëdhëtarët tanë. Ekipi i menaxhimentit të Radio Televizionit të Kosovës ka premtuar që propozimet dhe idet për begatimin e programit për bashkëdhëtarët në diasporë do t'i diskutoj dhe do t'i trajtoj gjërësisht edhe në Radio Televizionin e Kosovës. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë emision. Shpresoj se ju ka pëlqyer. Ekipi i menaxhimentit të Radio Televizionit të Kosovës ka premtuar që propozimet dhe idet për begatimin e programit për bashkëdhëtarët në diasporë do t'i diskutoj dhe do t'i trajtoj gjërësisht edhe në Radio Televizionin e Kosovës. Bashkëdhëtarët në diasporë shpresojnë se Radio Televizioni Kosovës do të hartoj skemën e re dhe do të begatoj programin satelitor me emisione që janë me interes për bashkëdhëtarët tanë. Shikues të nderuar, ju përshëndes. Miru pafshim në emisionin e ardhshëm.